Kumtesa juaj të hoqi vëmendjen e mjaft studiuesve që ishin të pranishëm në këtë sallë. Diçka konkrete për këtë trajtim? I simply came not to tell people what they knew, but to ask questions as a historian. Martirët dhe kulti i tyre i japin identitet popujve e vendeve bizantine dhe botës ortodokse. Unë jam i bindur se në Shqipëri, për tre martirë, përfaqësues si Shënasti, protomartiri Dyrahut, Shën Gjon Vladimiri i vitit 1016 dhe Shën Nikodemos i Elbasanit në vitin 1722, japin shpërfaqjen e tre përmbajtjeve të ndryshme historike. Në bashkujtimin e tyre, martirët kanë gjithashtu edhe një identitet të pasjetës, ai për cilët në shekuj dhe në rethana shpirtërore. Unë jam i interesuar në të njëtën kohë për Shën Astin e Dyrahut, koha 7 korik në vitet 98-117, Shën Asteriosin të Salonës, koha 10 prill i vitit 304, për kultin e Shën Gjon Vladimirit të Diokleas dhe Elbasanit, Shën Nikodemosin e Elbasanit të Vithkuqit të Beratit. Ikonografia e tyre është e rëndësishme sa dhe akoleuthia e tyre. Çdo martir mund të arrihet me delikatesë nga një arkeolog i hagiografisë. Nuk ndodhem këtu t'ju tregoj se çfarë dini ju, por si historian t'ju bëj pyetje. They give identity to Albania and to its people and places. Në mesin e shekullit të 17, në të gjitha kishat e Shqipërisë, gjejmë të pasqyruar programin e zakonshëm ikonografik të kishave bizantine. Karakteristik për kishat e ndërtuara deri në këtë periudhë është sipërfaqja e kufizuar si rezultati i përmasave të vogla që ato kanë. Në këtë periudhë filloi të përapej me ritme të shpejta tipi bazilikal, i mbuluar me sisteme qemerësh dhe kupolash. Përmasat disa herë më të mëdha që kanë këto bazilika kundrejt kishave të ndërtuara më parë, ofrunin mundësi për ndërtimin e një programi shumë më të zgjeruar ikonografik. Kjo u ka dhënë mundësi piktorëve të plotësonin më mirë kërkesat që kishin autoritetet eklesiastike, qofshin ato qendrore apo lokale, për të komunikuar me besimtarët. Ky evoluim lidhet me rritjen e sipërfaqes kur shpaloset programi ikonografik. Kosta Jakumis nga Greqia kumtoi në këtë simpozium. Tema ime ishte piktoret nga Linotopi në viset e kishës ortodokse të Shqipërisë. Për çfarë bëi fjalë në këtë kumtes? Ishin unë prezentova 8 monumenta që janë të siguruare mbi shkrime se janë pikturuar nga piktoret nga Linotopi, e gjithashtu edhe me 4 monumenta që atribuohen i piktoreve nga Linotopi, gjithashtu që edhe dy ikonat e dy ikonostaseve në Shqipëri, në monumentat të ndryshme të Shqipërisë. Kanë gjashmëri këto monumente me kulturën në Shqipëri? Me duket se kanë. Të gjithë këto monumentat kanë një lidhje me monumentat e tjera në Ballkan, edhe në Greqi, në Maqedoni, dhe me duket që është një mesaz miqësie se në këtë periudhë të gjithë këto rrethet ishin një unitet artistik dhe kulturor. Pushtimi Osmani i shekullit të 15 i dha fund periudhës së rreth 10 shekullore bizantine me arritje të rëndësishme në fushën e arkitekturës dhe të artit. Arkitektura pas bizantine që pasoi, ndonë se trashëgoi nga periudha pararendse një sër principesh dhe tiparesh, nuk mund të quhet një pasuesi e thjeshtë e saj. E zhvilluar në një periudhë me përmbajtje krejt të ndryshme historike, ajo padyshim formoi tiparet e veta specifike që e bëjnë të konsiderohet si një fushë e veçantë dhe me interes studimi. Nga kjo periudhë kanë arritur deri në ditët tona një numër i madh monumentesh kryesisht në Shqipërinë e Jugut, ku ruajt feja ortodokse, të cilat përfaqësojnë të gjitha tipat dhe variantet të shtrira gjatë gjithë kësaj periudhe.
Nga ana tipologjike, dallojmë kishat një nefshe, kishat në formë kryqi me kupol dhe bazilikat tre nefshe. Bereslava Kirilova Daskalova. It should be mother Mary, and I emphasize this because... Askush nuk e mohon dot se Ballkani ka nevojë për një bashkëtes paqësore në plot kuptimin e fjalës, të pranuar për shumë kombe dhe për shumë besime. Çështja qëndron gjithë një natë se si besimet fetare, më pak se sa të jenë përdorur si faktor të konfliktit, të mund të rrisin mes tyre mirëkuptimin e një bashkëtese shoqërore më krijuese. Shembulli i traditës së shumë besimeve ballkanase dhe toleranca provojnë se rajoni ynë ka përvojë në mënyrën e të jetuarit në paqe dhe në shprehjen e një respekti për lirinë e ndërgjegjes të çdo personi. Në materialin e përgatitur, unë kam shënuar disa pyetje që lidhen me mekanizmin më veprues ndërfetar të komunikimit në Ballkan, ku çdo ditë e jetës është një prani e kultit të krishterë të Nën Maries dhe të interpretimit të fesë islame për Fatimen. Këtë gjë e mbështes në 12 ekspeditat etnologjike në Bullgari, Serbi dhe në Greqinë e Veriut gjatë viteve 1992-1998, që kam bërë unë gjatë këtyre viteve. E bindur në faktin se kërkimet për islamin në Ballkan, ku përqendrohen sektet sunite dhe shiite, qëndrojnë ende të pakët dhe rastësor, këtu unë do të bëja një përpjekje për të hedhur në diskutim çështjen se si alvetit Ballkanas, bektashizmi dhe roli i tij ndërfetar është një faktor komunikimi për Ballkanin. Nxjerrja e përfundimeve lidhet me ide të shkencës moderne të etnologjisë. Kulti i Nën Marijas në Ballkan ka qenë i përcaktuar nga një traditë parakristiane të rajonit, për pjeket e mirësisë dhe të gjysëm mirësisë. Në rafshin folklorik të besimeve, relikat e disa kulteve femërore pagane janë ende të dukshme në përkryerjen e kultit të Nën Maries dhe të shenjtëve të krishterë. Ndërsa piktura e periudhës bizantine është lidhur me artin e kultivuar të qendrave artistike, piktura pas-bizantine karakterizohet nga elemente më të shumtë lokal, duke reflektuar jo vetëm në zgjidhjet ikonografike, por edhe në realizimin teknik të pikturave. Pas shekullit të 17, ndërtimi dhe pikturimi i kishave në Kala fiton për masa të tjera. Ato, edhe pse shpesh ndërtohen mbi themele e planimetrisë të vjetra, kanë rritur për masat megjithse pikturohen pjesërisht në zonat e banuara. Stili dhe teknika e pikturave tregon përpjekjet për rinovimin e gjuhës artistike të pikturës kishtare, e cila në kushtet më të favorshme ekonomike e politike, si rezultanti i forcimit të pashalloqeve dhe dobësimit të pushtetit të Portës së Lartë, mundohet të shtojë për masat e ndërtimeve pa arritur të zgjidhë në nivel mjeshtëror pikturimin e tyre. Analiza e stilit, ikonografisë dhe teknikës së pikturave murale e veçanërisht të ikonave të dy autorve, bën që të shohin mjeshtër Nikollën në pikturën e kishës Vllahernës, në djalin e Onufër Qipriotit dhe jo Onufrit të kishave të Shelcanit dhe Valshit. E parë në raport me arkitekturën bizantine, arkitektura pas bizantine, krahas lidhjeve të forta, dallohet edhe për tiparet e veta të veçanta. Ju kumtuat për piktori më të masë Shqipërisë, Onufrin, për traditën e ti, për të rejat, mbi të. Po, jo më të madhin e Shqipërisë, po mund të jetë ndoshta piktori më i madh post Bizantin, i shekullit 16 në gjithë Ballkanin, dhe pa dyshim një nga 3-4 piktorët më të mëdhej të artit Bizantin në përgjithësi. Kumtimi im në këtë simpozium, që është ngjarja shkencore më e madhe e vitit 2000 për Shqipërinë, është e jap shumë rëndësi këtij simpoziumi. Më vjen mirë që bëhet në Muzeun Historik Kombëtar. Në këtë simpozium unë kumtova të dhëna të reja nga dy kishat pa njohura, ose pak të njohura nga literatura shkencore, që janë përkatësisht kisha e Shfytyrimit në manastirin e Zërzës, 45 km në krahun e majt të rrugës për në qytetin e Prilepit në Maqedoni, dhe jo shumë larë kësaj kishe, dhe është dhe kisha tjetëri që quhet kisha e Shënikollës. Këtu, në këto dy kisha, Onufri ka pikturuar gjatë viteve 1535-1540, është një periudhë e hershme e Onufrit, është periudha parës e saj të shkojë dhe të pikturoj në Berat, dhe pas Beratit, 1547, pikturon në Kostur, në Greqi, dhe më pas pastaj në kishat e Shpatit, në Shelcan dhe në Valç. Me këtë zbulim,
nuk është publikuar, në më thënë, ka në një referencë edhe nga studiusit Makedon, të cilët unë i falenderojnë për ndimën, sidomos edhe Arkimadritin Klement që më ndimoj, për të bërë përshgimin edhe fotografimin e afreskave, e mund të themi që dyfishohet krimtaria e Onufrit. Kjo krimtari është një niveli jashtëzakonisht lartë, programi ikonografik është gati i njëjtë me kishat të ndryshme që ka pikturuar Onufri, qoftë në Shqipëri, qoftë në vise të tjera, jashtë Shqipërisë, por mënyra e shtjellimit të subjekteve shumë e lirë dhe mund të afrohet me stilin e lartë të shkollës kreto-veneciane, të periudhës pas bizantine, dhe për mua është vetëm një piktor që mund të afrohet nivelit kaq të lartë të Onufrit, është vetëm një piktor i cili quhet Frank Catalani, nuk dihet origjina e saktë e këtij piktori, ka pikturuar në Greqi. Që të dy së bashku me Onufrin bëjnë një art pikturik të një niveli shumë të lartë dhe madje të një niveli konsolidues teologjik, sepse në shekullin 16 kemi herezi të shumta, qoftë në kishën perëndimore siç është reforma dhe kundërreforma që i kundërvihet herezive në Europën perëndimore, por edhe herezitë e tjera të tjera në kishën lindore. Onufri, me pinelin e ti, a mundi të përsojnë në gjithë vendë ku piktoroj, qovë brenda teritorit e Ilirisë dhe, si që dhe në Greqi, në Athos, karakterin komtar të ti, nga ku kishë lindur? Po, tani, në pikpami konvencionale, ikonografia është e përcaktuar, shumë e programuar, po fare mirë mund të thuhet që element etnografik të Onufri, përveç karakterit të temperamentit, të pejsazheve tipike, shkëmbore, shqiptare, tjerë tjerë, cilat janë prapë konvencionale, unë do të quaja garderobën etnografike të ti, në të veçantë barinë të Onufrian, me kapelet e tyre karakteristike, me susakët prej kumbullit në brez, të cilët sjellin një element etnografik shqiptar të fillt, në gjithë tregat ku ka pikturuar Onufri. Mund të flitë shumë për Onufrin, është padyshim gjeniu më i madh pikturik të gjithë kohërave. Unë kam botuar dy libra për të, një libër të quajtur Onufri, që është në Shqip dhe në Frëngjisht, dhe tjetëri Mes Laukontit dhe Krishti, Onufri 2, dhe shpresoj që së shpejti të botoj librin e tret për Onufrin, sepse ja vlen që ti kushtohet jeta një piktori kaq të madh. Unë kam bërë dy zbulime, të cilat them që janë me interes. Në Torre Maggiore, në Itali, kam identifikuar një ikon të shënëmërisë me Krishtin fëmi, që i takon Onufrit, e kam publikuar, dhe njëkohësisht në kishën ose manastirin e Moldavicës, në Moldavi sipër, domethënë në periudhë në pjesën më veriore të Ballkanit, është gjithashtu një kishë e pikturuar nga Onufri, që unë nuk e kam parë, por shpresoj që ta rrezgoj edhe për të publikuar diçka më konkrete për këtë kishë. Është gjeografi shumë e gjerë, shumë e madhe. Onufri pas shkruar për tej Brigje, si duket ku kanë qenë në sundimin e Perëndisë Turke. Ai ka qenë një piktor i madh, por njëkohësisht ka pasur një shkallë hierarkike. Ai ka gëzuar shkallën hierarkike, ka qenë protopap, ka qenë një shkallë e lartë administrative, një lloj inspektori i Patriarkanës së Horit. Në këtë periudhë Patriarkana e Horit mbulonte në juridiksionin e saj kisha që ishin në Shqipëri, në Maqedoni, por edhe në Italinë e Jugut, pra në brigjet e Italisë që thatë ju, tek Albresht. Dhe ka shumë mundësi që hulumtimet e ashme të japin gjëra të papritura, të çuditshme dhe tepër interesante për krimtarinë e piktorit tonë Onufri. Vërehet se në të gjitha kishat e Shqipërisë, gjerë në mesin e shekullit të 17, gjejmë të pasqyruar programin ikonografik të kishave bizantine, me gjithë kufizimet e objekteve kishtare në përmasa jo të mëdha, por të punuara me artë dhe mjeshtëri të madhe. Por me shtimin e pokutësisë dhe meritjen ekonomike, nga fundi i shekullit të 17 dhe fillimin e shekullit të 18, këto objekte, pra kishat, pësojnë një rritje të ndjeshme në përmasa të objekteve zbukuruese dhe të numërit të tyre, si dhe të temave që trajtojnë. Një vend të veçantë të zënë në këto objekte edhe dekoracionet e dyshemeve me mozaik me motive tepër të larmishme që kanë vlera të larta arkitektonike dhe artistike. Për ndërtimin e tyre janë përdorur teknika dhe teknologji të përparuara për kohën. Në çdo kohë janë vënë në spikam arkitektët dhe piktorët më të shquar. Disa motiva apokaliptike, si qenjë Perëndis, Alfa dhe Omega tjerë, qaqen në ikonografi që është në periudhët e krishterimit të eshëm. Ndërsa forma e plotë e ciklit,
kur realizuam bas pushtimit otoman të Ballkanit dhe gjeti përdorim gjerë në shekën e 16-17 në malin e shekët. Këtë cikl u zhvilluan nga piktor të njohur si Theofani Kretës dhe u mbështet në ilustrimet që Hans Holbein bëri për testamentin e ri të Martin Lutherit me 1523 dhe Albrecht Dürer-i bëri me 1498. Në territorin e Shqipërisë, cikli i Apokalipsit të Ioanit prezentohet për herë të parë i plotë dhe për më tepër dy herë radhazi prej vëllezërve Konstantin dhe Afanasi nga Korça në bazilikat e Shën Afanasit dhe Shën Nikolës në Voskovore 1745 dhe 1750 që janë, si që përmënd të dhe dje, janë nga punët e parë të këtyre piktorëve në afreske. Këto skena janë shembuj unikal për kishat e Shqipërisë. Ndonë se arti i krishtërimit umbështet dhe e shfrytëzoi shumë element të traditës, veprat dhe monumentet e artit paleokristian dëshmojnë për përhapjen e shpejt të krishtërimit në hapësirën ilire. Si dhe dokumentojnë procesin e ndërlikuar historik, gjatë të cilit lindën tiparet e stilit të ri dhe u poqën ato dora dorës deri në formimin e artit të mirëfillt bizantin. Ikonografia e kishës ortodokse shqiptare që dokumenton dhe pasqyron një pjesë të rëndësishme të muzikës instrumentale tradicionale shqiptare, por edhe aty ku banojnë shqiptarët për tek kupirit, plotëson një boshllëk të ndjeshëm e të pazëvendësueshëm në kontekstin e dokumentimit të traditës mira vjeçare të arkeomuzikologjisë shqiptare, e cila për gati 900 vjet ka heshtur duke krijuar një errësirë të gjatë që nga mesjeta e hershme. Ky boshllëk rifilon të përmbushet pikërisht nga ikonografia kishtare e kishës ortodokse që rilind në traditën instrumentale vetëm në shekullin e 14, respektivisht në vitin 1335, me një dokument tepër të rëndësishëm për etno-organologjinë shqiptare në kishën ortodokse të Veçanit. Në një nga afresket e saj pasqyrohet një skenë muzikore. Për herë të parë shfaqen instrumentet e harqeve. Në ansamblin e vegave të tjera në kontekst vrehet qartë një instrumentist që mban në dorën e majtë një lauri, një vegël muzikore pothuajse e njëjtë me laurin që përdoret sot në rrethin e mapit. Ky instrument muzikor me harp, me 3 ose 4 tela, sipas informacioneve gojore, të mbledhura në ekspedita të specialistëve tanë në terren, ka qenë i përhapur deri vonë në të gjithë territorin. Në shekullin e 9, episkopata e Bylisit, sipas burimeve mbishkrimore, del indirekt me emrin e Glavenicës apo Qefalinis. Në shekullin e 12, peshkopata e Glavenicës shpërngulet në manastirin e Shën Marisë së Ballshit, sikurse dokumentohet nga epitafi i Glavenicës.